Shumë shpejt në njësinë administrative të Postribës pritet të nisin disa investime të rëndësishme infrastrukturore, të cilat do të realizohen nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër. Sipas administratorit të njësisë, këto investime janë të nevojshme pasi një pjesë e rrugëve të zonës ndodhen prej vitesh në gjendje jo të mirë. Jena në pritje, me dhënë okej nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, ku kena përfituar 2 rrugë, të ura mesit mes Myselim, që është realisht në gjendje të degraduar. Dhe kena edhe pjesën e Domnit, që është 1.5 km. Kena dhe nga Bashkia Shkodër, nga projekt buxheti i bashkisë, kena rrugën e fshatit të ri, që duhet më pas së zbën sepse është shumë e nevojshme. Administratori i njësisë Postrib thekson se përmirësimi i infrastrukturës rrugore do të ketë ndikim pozitiv edhe në zhvillimin e turizmit. Në radhë parë edhe për banorët vetë këtu që jena, domethënë që e prekim çdo ditë, atë plus tjetër është edhe për turizmin. Jena një zonë që kena pothuajse gjitha, të fillu nga ura mesit, nga muzeu Kaloja Drishtit, nga rezervuari i Shtodrit dhe nga Lugina Akiri, që s'ka fund, domethënë që është se përfshin komplet zonën tonë. Postriba është një zonë që po tërheq gjithnjë më shumë vizitorë fal natyrës, peizazheve dhe potencialit turistik që ofron. Investimet e reja pritet të lehtësojnë aksesin e turistëve dhe të krijojnë kushte më të mira për zhvillimin ekonomik të zonës.